Mazhoranca rrëzoi në seancë plenare kërkesën e Partisë Demokratike për mocion me debat për programin qeverisës. Edhim në votim të hapur me kartona kërkesën, jemi në votim për zhvillimin e mocionit me debat publik në parlament mbi prioritetet e zhvilluara e shpallura të qeverisë në programin politik saj si dhe ndryrjen e krimit të organizuar në jetën publike të vendit. Kush është pro? Kundër? Abstenim? Kërkesa nuk miratohet. 73 janë kundër. Deputeti demokrat Omar Alizoti gjatë seancës në Kuvend kritikoi vendimin për të mbyllur parlamentin për 1 orë duke theksuar se demokracia jeton nga debatet dhe se seanca e parë ka qenë gjithmonë shtylla e parlamentit shqiptar. Me sa diu në dijenin time është rasti i parë në 30 vjet që nuk ka debat mbi një program. Dhe arritja jonë më e madhe si komb apo si Shqipëri post-staliniste dhe post-maoiste ishte debati. Unë mund të rikthehem nga fjalët e dëgjova nga parafolsi, ribëjeni debatet. Për ju thoni ne nuk duam debat. Ribëjeni debatet. Debati është pika më kryesore, që është programi, që është në interesin madhor të vetë qeverisë, e cila ka plane madhore, integrimi në BE. E jene të diskutojmë. Pse e shmangni? Është shumë i rëndësishëm për ne si qytetar dhe për ata që na shohin. E kam lexuar programin dhe kam parë shumë pak fjalë për shpopullimin. Po kam parë pothuajse as pak fjalë për Kosovën. Demokracia jeton nga debati. Riktheheni seancën e parë, e cila që nga koha Adil Çarçanit ka qenë shtylla e parlamentit shqiptar dhe ka qenë esenca e demokracisë shqiptare. Ktheheni të diskutojmë. Sipas studiuesve, demokracia jeton nga lajmi keq, jeton nga kritika. Dëgjojeni edhe kritikën tonë. Mund të jetë dhe pa vend, por dëgjojeni. Pra jemi, si shtoni ju, shumë pranë BE-s, po jemi shumë larg praktikimit të demokracisë. Demokracia jeton nga fjala. Ndërkaq kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Tauland Balla, tha se arsyeja pse kërkesat e opozitës për mocione nuk janë futur në rendite është se ata nuk i kanë formuluar kërkesat e tyre në mënyrë korrekte. Ne kur nuk duam që ju të vuani ato që kemi vuajtur ne në opozit. Kur nuk mund ta merrje dot fjalën, kur nuk e merrje dot fjalën, po mos mbajë edhe rregulloren me vete, dhe që thoje bazuar në rregulloren e Kuvendit, pastaj filloje thoje edhe ndonjë fjalë për të kritikuar qeverinë e atij që keni aty që ju ka ngelur mes jush. Edhe që e dini që ka ndryshuar dhe ditëlindjen që ta binte ditëlindjen afër udhëheqësit komunist. Gëzuar e paçi me shëndet e mbani, po këto kërkesat o do i bini sipas rregullores, ose nga ky krah s'keni asnjëherë dakordsinë. Por e rëndësishme është që të kuptoni diçka. Jemi të gatshëm të miratojmë çdo kërkesë që vjen nga ana juaj, e cila të bazohet rregullore dhe e cila të mos sjelli këtu thashethemet e tavolinave të Shqipërisë apo të kujdo tjetër. Bini kërkesat sipas rregullores, keni dakordsinë tonë, t'ua miratojmë. Balla shtoi se kërkesa e tij për ndërprerjen e diskutimeve në seancën e kaluar nuk ishte e palishme sikurse pretendojnë demokratët, por e bazuar në rregullore.